Shqipëria është përfshirë së fundmi nga një krizë politike që nuk po gjen zgjidhje, ndërsa vendi po përgatitet për mbajtjen e zgjedhjeve lokale në 30 qershor. Opozita ka deklaruar tashmë se nuk do të marrë pjesë në proces dhe madje nuk do të lejojë zhvillimin e zgjedhjeve. Prej muajit të shkurt, opozita e cila ka djegur mandatet parlamentare vazhdon të protestojë me kërkesë kryesore largimin e kryeministrit Edi Rama, duke mbështetur pretendimin se po luftohet për një kaos të drejtë, për çlirimin e vendit nga krimi dhe për zgjedhje të lira. Protestat janë shoqëruar me akte dhune dhe përdorim të kapsolave dhe bombave molotov prej pjesëmarrësve në protest. Opozita nga ana tjetër ka akuzuar policinë e shtetit për akte dhune ndaj saj. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se është i gatshëm për dialog, por jo për të negociuar datën e zgjedhjeve të 30 qershorit. Në këtë klimë zgjedhja duket e largët pavarësisht deklaratave të vazhdueshme të ndërkombëtarëve që u bëjnë thirrje kundër përdorimit të dhunës si dhe kthim të opozitës në institucione. Për të biseduar rreth zhvillimeve më të fundit në Shqipëri, kemi të ftuar sot në studio për një intervistë kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjën Monika Kuremadhi, e cila ndodhet këtë ditë në Washington. Përshëndetje. Përshëndetje Menave, faleminderit për ftesën dhe për hapësirën që do të na krijoni mundësinë për të folur me ju. Zonja Kuremadhi, opozita mori masën ekstreme atë të djegjes mandateve. Për shkak të keqeverisjes dhe për shkak të asaj që thot vjedhje të votës. Në 10 vitet e fundit, me përjashtim të 2 viteve të fundit, partia juaj ka qenë në pushtet me Partinë Demokratike dhe me Partinë Socialiste. Në zgjedhjet e kaluara, për të cilat ju thoni se janë vjedhur votat, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, le të themi, kanë qenë bashkor organizatore të ati procesi zgjedhor. Pra, pse duhet u besojnë qytetarët se përparësia juaj janë interesat e tyre dhe jo interesi për pushtet? Në fakt, kjo është një pyetje që ne kemi kaluar tashmë në Shqipëri, por në institucionet, po themi institucionet të ndërkombëtarëve, apo dhe në institucionet të tjera, ekziston ideja që Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë 4 vjet në qeverisje me Partinë Demokratike dhe 4 vjet me Partinë Socialiste. Vërtet që LSI-ja gjithmonë ka qenë një parti politike që ka krijuar stabilitet dhe ka krijuar shqiptarëve garancinë në funksionimin e institucioneve. Duke pas parasysh 4 vjeçarin e Partisë Demokratike, do t'ju kujtoj liberalizimin e vizave që patën shqiptarët. Në 2010-ën shqiptarët morën të drejtën që të lëvizin në Bashkimin Evropian si qytetar të lirë, pa përdorimin e vizave. Dhe i dhanë fund një herë për gjithmonë, jo vetëm rradhëve të gjata dhe cfilicës shqiptarëve nëpër dyert e ambasadave, por i dhanë fund dhe trafikut të vizave që në cilën shqiptarët ishin viktima të kësaj. Më pas erdhëm në proceset të tjera që cilat kishin bënin me procesin e integrimit evropian dhe 2013 ishte koalicioni natural i Partisë Socialiste me Lëvizjen Socialiste për Integrim, ku Lëvizja Socialiste për Integrim një parti e qëndrës majt, e cila ishte në një koalicion me një parti të majt. Por vim në 2017, kur prej dhjetorit dhe nëndorit të 2016, Zoti Rama i ka kërkuar Lëvizje Socialiste për Integrim koalicion, kur ndërkon ne nuk kemi pranuar, sepse disa herë prej LSI-s është denoncuar kanabizimi i vëndit dhe përdorimi i grupeve kriminale. Zgjedhjet e 2017-ës kanë qenë kulmi. Ne nuk themi që janë vjedhur, ne themi që janë përdorur paratë e krimit organizuar për të bler votat, për të intimiduar dhe për të shkatruar të gjithë procesin zgjedhor. Dhe ajo që është më e rëndësishmja është që fal zërit Amerikës, ne sot kemi një fail ku është vetëm 1 minutë dosja 339, e cila është një nga dosjet më të rrezikshme dhe ka më së 2 vjet e gjysëm, e cila bën pra 2 vjet e cila nuk po hetohet dhe nuk ka asnjë person të hetuar. Po kjo nuk mund të arzoj të gjithë procesin, zë dorë të 2017-ës dhe në procesin e djegjes mandateve. Tani, djegja mandateve është vërtet një proces shumë ekstrem. Dhe është një veprim shumë ekstrem e cila e detyroi opozitën duke vendosur në cep. Ju i thoni në Amerikë baseball kushtetus. Çdo të thot baseball kushtetus. Njerëz populistë si Edi Rama vinë nëpërmjet votës të lirë. Kapin majorancën në parlament, më pas kërkojnë të kapin institucionet e tjera dhe i kapin hap pas hapi nëpërmjet votave në parlament dhe për të ardhur për të kapur sistemin e drejtësisë, i cili nuk mund të merret me votë, sepse sistemi i drejtësisë është diçka që është jashtë politikës, do të jetë i pavarur, vjen me atë tashtu quajtur reformë. Shqiptarët dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që ka pasur një rol të jashtëzakonshëm për reformën drejtësi, që u votua për herë të parë me 140 vota, pra 100% të saj, kemi një reformë drejtësi dhe në emrin e tashtu quajturës reformë, sot Edi Rama ka kapur
dhe po tenton të kapi në maksimum reformën në drejtësi. Dhe që do të thotë reformën në drejtësi? Mungesa gjukatës kushtetuse për 2 vjetë, ja ka heqë të drejtën në opozitës për të ankimuar. Mungesa gjukatës kushtetuse, ja ka heqë të drejtën në opozitës për të ngritur zërin e saj. Kemi ligjin për teatrin, kemi ligjin për pronat, kemi ligjin për pasurit, të cilat Edi Rama kërkon t'ju agrabisi shqiptarve, që nuk ndodh asnjëherë, dhe këto janë denoncuar dhe po themi dhe... Çto të thot, nuk janë vjedhur votat, po janë përdorur paratë krimit. Pra, vjedhja vjen kur unë ta marrë votën tënde dhe ta kaloj në emrin tim. Ndërsa, më e rrezikshmja që është të mëshme, është kur unë e kërcënoj menadën për balë parave të cilat vjen në përmjet krimit organizuar. Se nuk e nëzorë të gjë në 2017. Sepse ne nuk e dinim. Dhe këtë rrath, falë zërit Amerikës, ne kemi këtë informacion. Sepse këto janë përgjime që i ka bërë Prokuroria Shtetit duke pasur parasysh që grupi Avdyllaj mbahet gjithkohës në ndikim për shkak të trafikut dhe angazhimit të tyre në krimin organizuar. Por çështja është ende apo jo? Nuk kemi akoma një për hir të vërtetës para disa ditësh Donja Marku dha një intervistë me një televizion kombëtar kur tha që prokurorët heqin dorë për vazhdimin e kësaj dosje. Pra, prokurorët largohen për hetimin të dosjes 339. Dhe dosja 339 ka ngel pezull. Po e njëta gjë është dhe dosja e Unazës Re, për të cilën është një nga rastet më skandaloze se si mund të falsifikohet firma e sekretarit shtetit të Delawareit për të grabitur 20 milion euro për një rrugë e cila ekziston. Unë nuk kam parë në asnjë vend botës që 1 kilometër rrugë kushton 20 milion euro për një rrugë të bërë. Nuk po flasim për rrugë të cilat apo tunele që mund të jenë shumë të vështira. Problemet e Shqipërisë, zonja Kryemadhe, nuk u krijuan sot. Të gjitha palët politike kanë dorë tek problemet që janë rikur. Të gjitha palët politike janë shkaktare dhe të gjithë klasa politike është shkaktare kësaj situate, duke përfshirë dhe unë veten time. Pavarësisht se s'kam pasur asnjëherë asnjë gjë në dorë. Si përgjigjeni kritikave, angazhimin të kritikëve tuaj lidhur me këtë gjë? Por angazhimi im në politikë, që për hir të interesave politike apo partiake, të gjithë politikanët kemi mbyllur sytë disa herë, kemi mbyllur dhe gojën, për shkak të disa, po themi, beneficave politike. Unë mendoj që sot në radhë të parë, të gjitha partitë politike duhet të heqin dorë nga pushteti tyre. Nëse Shqipëria ka nevojë për një pakt kombëtar, për një pakt kombëtar që t'i garantojë shqiptarëve hapjen e negociatave, sepse ky është një nga problemet më kryesore që kemi sot. Ne flasim sot për korrupsionin faktikisht, por nuk flasim për një rrezikshmëri shumë të madhe që po i vjen Shqipërisë. Ajo e cila që është që ngelja e Shqipërisë jashtë gjithë projektit të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Nëse Shqipërisë nuk do t'i hapë negociatat me Maqedoninë, sa më shpejt që t'jetë mundur, dhe nëse Shqipëria do të kelet në grupin e fundit me Bosnjë Hercegovinë dhe me Kosovën, mos harojmë, do të thotë që ti varesh mëlçit në qafë ujkut. Nëse po flasim për muhabetin, ç'do të thotë? Do të thotë që Shqipërinë t'ia lësh nën influencën ruse. Dhe mos harojmë që Shqipëria është një nga shtetet në Ballkan e cila kur nuk e ka pranuar influencën ruse. Pse? Dy herë ka dështuar Rusia me hyrjen në Shqipëri në vitet 70 dhe tashmë. Pse? Sepse vetë populli shqiptar, qoftë Kosova, qoftë Shqipëria, janë popujt më pro-amerikan, jo vetëm në rajon, por dhe në Europë. Dhe ne nuk duhet ta lëmë në asnjë mënyrë për shkak të konflikteve tona politike, për shkak të ambicieve tona politike. Po sa i ndihmojnë, sa i ndihmon situata sot? Sa i ndihmojnë bombat me Molotov, sa i ndihmojnë kapsollat e hedhura ndaj institucioneve nga ana e opozitës? Studio Zorin Amerikës. Sigurisht dënoi çdo lloj dhune dhe çdo lloj agresioni të kujdo individi, qoftë ndaj policisë, por edhe të policisë ndaj protestuesve. Qëllimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk është të pushtoj godinat. Nuk janë problem godinat e Shqipërisë, nuk janë problem policët e Shqipërisë, nuk janë problem as punojësit administratës. Sot është problem fenomeni i cili ka kapur shteti. Qëllimi i LSI-s është të pushtoj zemrat e shqiptarëve, të rikthej shqiptarët në Shqipëri dhe ta bëjë Shqipërinë shtëpinë e tyre. Ajo që është sot një nga problemet kryesore që kemi ne sot, është që ne duhet të mbyllim njëherë për gjithmonë tranzicionin. Jemi i vetmi vend që vazhdojmë tranzicion. Kemi filluar procesin e integrimit evropian përpara Kroacisë. Kroacia sot është anëtare e Bashkimit Evropian me drejta të plota. Ndërsa ne po zvarritemi dhe po zvarritemi duke ditur dhe duke shkuar në një rrugë pa fund dhe pa drejtimin e duhur. Si ka mundësi, zonja Kryemadhe, që opozita nuk po mbështetet nga ndërkombëtarët lidhur me këtë qepasje? Sigurisht mos mendoni që institucionet që të mos ketë aktet dhe unë në opozit. Ndjekje mandateve ka që një veprim ekstrem. Jo, protestat duhet të vazhdojnë, dhe jo vetëm që duhet të vazhdojnë, por dhe do të vazhdojnë. Sigurisht që kjo është pasen në këndvështrime të ndryshme. Unë mendoj që aktet e dhunës nuk është se e favorizojnë opozitën. Aktet e dhunës i japin rolin e viktimës e Edi Ramës. Aktet e dhunës vetëm sa shqetësojnë, po themi, krijojnë imazhin e një, po themi, të një dhune të pa precedent, sepse këtu në këtë rast viktima nuk është Edi Rama. Në këtë rast viktima janë shqiptarët, të cilët janë më të varfër, të cilët janë
më të plakur, pse sepse fëmijët e tyre po ikin dhe nuk po kthehen. Unë besoj se do të keni parë fotografinë të mërshme në dyert të ambasadës gjermane se si me qindra të rinj rinë në radhë për të marrë vizë pune, për të ikur dhe për të mos u kthyer më. Dhe kjo është një nga problemet më të mëdha që ka sot Shqipëria. Largimi i të rinjve, i brezit më aktiv. Por gjëja tjetër që duhet të them është nëse opozita nuk do të dilte në rrugë, nëse opozita nuk do të dishte mandatet, populli nuk do ta besonte politikën. Pse nuk do ta besonte? Sepse në 30 vjet tranzicion ne i kemi zhgënjur shqiptarët. Dhe për këtë ne sot duhet ta paguajmë. Duhet ta paguajmë gjithë duke filluar nga unë para dhe duke përfunduar deri tek politikani më i thjesht. Pse e them këtë? E them se do të marrim përgjegjësi se kemi shumë kusure për të lartë përpara shqiptarëve. Zonja Kryemadhe, e përmendëm edhe gjatë këtij emisioni, në Kosovë dhe në vendin tuaj, ambasada amerikane po përdor mosdhënien e vizave si një masë ndëshkimore për zyrtar të korruptuar. Ambasada amerikane në Tiranë ka njoftuar se ka rreth 170 politikanë shqiptar të cilëve juan refuzuar vizat. Është prekur lëviza socialiste për integrim nga kjo gjë? Nuk di të kem ndonjë informacion. Jemi të gatshëm të bashkunojmë ambasadën amerikane për çdo politikan të korruptuar ose për çdo pjesëtar të LSI-s që është pjesë e kësaj liste për ta larguar dhe mendoj që është një nga gjërat më të mira. Ne prandaj kërkuam edhe vettingun politik, kur ne si Lëvizje Socialiste për Integrim kemi ngritur komisionin e vettingut brenda partisë, mendoj që politika shqiptare duhet të pastrohet një herë për gjithmonë nga e kaluara e errët e çdo kandidati, sepse unë mund të mos kem përgjegjësi, por jam peng i disa interesave të tjera që janë backgroundi im. Pra po themi për familjar të lidhur, apo biznese të lidhura me krimin organizuar, të cilët mbajnë peng, qofshin ta deputet apo drejtorët. Sepse duhet ta mbyll në kuadër të kësaj pyetje që sapo bëra. Sipas burimeve tona nën kryetarit të partisë tuaj, zoti Petrit Vasili është refuzuar viza. Mund ta konfirmoni ju këtë? Jo, nuk besoj se është refuzuar viza zoti Vasili, po të ishte refuzuar zoti Vasili viza, ai ka qenë vjet në Shqipëri, por besoj që qëse ka njëri më pa probleme është zoti Vasili. Megjithatë unë nuk e vë dorën zjar as për fëmijët e mi, as për bashkëshortin tim, por ajo që dua të them është që në çdo rast, çdo ndarje e informacionit në raste të tilla me ambasadën amerikane dhe me Lëvizjen Socialiste për Integrim ne do të jemi të gatshëm. Por mos harojmë vetëm një gjë, zoti Vasili ka qenë një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë me zotin Lu për sa i përket reformës ndërtësi dhe ka qenë një nga njerëzit i cili kanë nxitur përfundimisht dhe ka realizuar përfundimin e komisionit ad hoc të reformës në drejtësinë në Shqipëri. Zonja Kryemadhe, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit dhe ju.